Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuzojnë Rusinë dhe presidentin e Sirisë Bashar al-Assad për fushat të harmonizuar kundër civilve. Zëdhënësi i Shtëpisë së Bardhë Josh Ernst tha se forcat qeveritare siriane të mbështetura nga aeroplanët rusë por përpiqen të bombardojnë civilët për t'i gjunjëzuar ata. Këto komente u bën pasi qeveria e Sirisë javën e shkuar shpalli një ofensivë të re kundër kryengritësve opozitar në qytetin lindor të Aleppos, ku jetojnë afro 275.000 njerëz të rrethuar. Observatori sirian për të drejtat e njerëzit Meselin Londër, që ka vëzhgues në terren, tha se së paku 231 civilë janë vrarë nga dhuna në këtë qytet dhe në periferitë të tij, që prej armë pushimit një javor të ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Rusia, që u prish më 19 shtator.